Shqipëria është një ndër 7 shtetet me intensitet të lartë të gripit në Europë. Rreth 21.700 persona kanë kërkuar ndihmën e mjekut për problemet në rrugët e frymëmarrjes vetëm javën e fundit. Instituti i Shëndetit Publik vëren se numri është 19% më i lartë se njëjta periudhë e vitit të shkuar dhe gripi është i përhapur në të gjithë territorin e vendit. Në qarkullim vijojnë të jenë viruset e tipit A dhe B, ndonëse ndryshe nga fillimi i sezonit, nga mesi muajit shkurt deri tani, sipas Institutit të Shëndetit Publik, mbi zotron tipi B. Specialistët thonë se kemi të bëjmë me një situatë normale, por rastet e rënda nuk mungojnë. 899 të sëmur, sipas Institutit të Shëndetit Publik, kanë paraqitur komplikacione dhe kanë pasur nevojë për trajtim në spital. 186 prej tyre kanë shfaqur nevojën për shtrim në repartet e terapisë intensive. Për shkak të komplikacioneve nga gripi, këtë sezon, 3 persona kanë humbur jetën. Instituti i Shëndetit Publik këshillon qytetarët të mbrojnë veten dhe të tjerët, duke shtuar higjienën personale, si larja e shpeshtë e duarve, mbulimi i hundës dhe gojës kur të shtini, shmangje e mjediseve të mbyllura, apo ajrosja vazhdimisht e ambientit ku qëndroni.